Në lidhje me pyetjen e parë, mund t'ju them, prandaj ju përmenda në konferencën për shtyp që faktet janë krejt ndryshe nga të paktën çka qen perceptimi, sigurisht i ngacmuar nga aksidenti me pasojë fatale me humbjen e një familje të tërë në aksident rrugor. Këtu janë statistikat, dhe unë do ja shpërndaj të gjithëve. Këtu janë statistikat që nga viti 2015 deri në 2021, me përjashtim dhe janë 6 mujorje, pra për të marrë një bazë krahasuese të pranueshme, pra këtu janë të gjitha statistikat 6 mujorë i parë. Me përjashtim të 2020-s, ku e dim që ka qenë 3 muaj lockdown, pra ka qenë gjysmë viti, gjysmë 6 mujorin që ose ta quanim kështu, që kemi bërë, në 2021-in, në të gjitha tregusit, pra në numër aksidentesh, në të vrarë nga aksidente, pra humbje jete, në të plagosur rënd dhe në të plagosur lehtë, 2021-in është viti më i mirë në gjithë këto vite. Pra, në qofë se në 2000 e, po themi, po marë 16-ën ka pasur 928 aksidente, në 6 mujorin e parë, në 2021-in ka vetëm 667 aksidente në 6 mujorin. Apo të marim humbjet e jetës. Në qofë se ka pasur në 2017-ën 924 humbje, jo më falë, jo më vetë, humbje jetë ka pasur 130 në 2016-ën, me që morëm 2016-ën, 130 në 6 mujorin e parë nga aksidentet, në këtë 6 mujorin vetëm 102. Këtu janë të gjitha statistika, po shifej lehtësisht nga grafiku që edhe nga pikpamja statistikore është viti më i mirë. Pavarësisht nga çmimeve emocionale që na jep një ngjarje e shkëputur pa diskutim me dimension shumë të rëndë, por duhet të jemi të ftohtë kur diskutojmë për punën e policisë edhe për rezultatet që vjen si pasojë punës së policisë.